Jemi rikthyer në Tirana Live, ku do të fillojmë të flasim lidhur me aktualitetin politik gjatë ditës së djeshme pam rikthimin e zotit Gazmend Barti së bashku me deputetet e tij pas 2 vitesh munges në Selim Plu, ku bë gjithashtu edhe një mbledhje e grupit parlamentar bashkuar me atë të Foltores, por si përkthehen të gjitha këto mesazhe dhënë gjatë kësaj kohe dhe qëndrimet e kundërta që në fakt kanë pasur palët për drejtësinë, do të kem mundësi të diskutoj me avokatin Dejet Beqiri që mpret në një lidhje Skype. Ju përshëndes, faleminderit. Përshëndetje, mirë studio. Do doja ta nisja si fillim me atë që në fakt ka bërë shumë përshtypje dhe ka krijuar një sër pikpyetjesh nga dita e djeshme e mbrapa. Gjithmonë kam këtu parasysh që qëndrimet e palëve Foltores dhe grupit të Gazmend Bartit kanë qenë disi të kundërta krahasuar me qasjet e tyre ndaj SPAK, ndaj këtij institucioni të drejtësisë së re, shumë të rëndësishëm që në mesin e këtij bashkimi tani më të ndodhur dje po heton dhe kanë arrit shtëpia Sali Berishën. Si duket kjo qasje dhe sa kredo politike ka në të gjithë të bashkim, kur nuk bjen dhe akord lidhur me një çështje kaq të rëndësishme? Ja, problemi është që ne tashmë që vendi realisht ka mbetur pa opozit, do më dhenë pa opozit kështu, të zyrtarizuar, se faktikisht opozit vendi ka, opozit bëjnë intelektualet, opozit bëjnë edhe forcat voglat tjera politike, opozit bëjnë, më thënë, edhe vota akademike e të tjerë, opozit bëjnë edhe pushteti i katërt, si kurse është mass media e vendit, e shkruara elektronike e tjera. Do më thënë, opozit vendi këtë e ka, po atë zyrtare nuk ka realisht, edhe duke mos patur një opozit zyrtare këtë farfeje si e shkatandisur sidomos të porta kryesore opozitare vendit partia demokratike e ndarë në shumë qika edhe e ndarë për gjera që janë edhe ofen madhore në aspektin politik, pra që ka hendeqe shumë të mëdha që nuk mund të mbushen kolaj. Aqë më shumë që ato mes veti për një luft civile, dhe ajo luft civile, dhe më thënë, ishte me të vërtetet të mërshme, sepse thuaj se e vranë, e plagosën njëri tjetrin me loj mjeti e të gjitha, dhe që ndarja, dhe më thënë, ishte kështu radikale me deklarata nga ato që gjithë shqiptarët, të pak të në ta që kanë qofte dhe sa do pak, moral edhe njerëzor, po edhe moral politik, thoshin që këta kurrën e kurrës nuk mund të bashkohen më. Mirë, po me sa duket, problemi është që interesat të bashkokan. Kështu që në rastin konkret, ne kuptojmë që me që po afrojë zgjedhjet parlamentare, dhe do fillojmë tani edhe fushata elektorale, të gjithë këta deputet që janë të grupuar tashme dhe që ishin të ndarë në tre pjesë atat partijë zyrtaret, Lulzim Bashës, atat Foltores, por edhe këta deputetet e Gazmend Bardit, cilët faktikisht nuk dini se ishin pa parti këta, me gjithse tërthonët partijës demokratike, po Foltoria e kishte kapur de facto partijën demokratike, Lulzim Bashë e ka kapur de jure partijën demokratike, se është kryetari legjitim që i regjistruar në gjukate të tjera. Pra, për këtë në një situatë tillë, duket Gazmend Bardhi po mendon perspektivën e vetes ti, për dhe të atyre të tjerve që grupoj atje të deputetve, me qëllim që të gjejnë vendin që të kandidojnë prapë, pra, ku do jenë ata ngrot, me qëllim që të sigurojnë një mandat tjetër. Dakord, por, zoti Beqiri, ky duket një bashkim më katarër, se të gjithë ne kemi diskutuar dhe publiku i gjëre di që se cili për tyre SPAK-u përfaqësuesit kryesor, kam të parasysh zotit Noka, zotin Bardhi dhe të tjerë, kanë hesape të pahapura ose të palara me drejtësinë shqiptare. Sa ndihmon kjo opozitën këtë bashkim dhe sa le të themi besimi jep demokratëve? Se duket si kur prap në pikën zero po shkohet.
Po pikërisht këtu, do më thëmë, prandaj dhe bera këtë parashtim për të thënë që po shikojnë pra interesin e vetë ku mundet të zënë në një, do më thëmë, do një pozicion ato listat që do bëjnë kryetarët e partive dhe ky grupimi i Gazmend Bardhit mendon që është ndarë një herë mirë nga Partia Demokratike legjitime dhe duke qenë ndarë përfundimisht prej saj nuk e ka të garantuar dhe nuk e ka fare të sigurt një pozicion në ato që do të bëjë deputet përsëri në zgjedhjet 2025-s dhe përjedhoi ai u qas po, tek politorja me atë grupin e vet, por është një qasje mekanike, është një qasje shumë e rëndomt, është një qasje që bje herë të pisë, se nga një anë thua që unë mbështes spakun, unë mbështes të gjitha reformën në drejtësi, edhe nga anë tjetër, të thua shkje të bashkojmi me grupin e foltores. I nështrojët Cali Berishës në një farë kuptimi. Po, plotësisht, jo vetëm në nështrim, po problemi është që po pajtohet, do më thërë, po pajtohet edhe me krimet e ti, po pajtohet edhe me vokabularin e ti, i cili e konsideron spakun organizat kriminale. A i, do më thërë, ndryshe flet, po faktikisht në Bardhin ndryshe po vepron, sepse ti, do më thërë, vine demarkacionit, vine kuqe që nuk bashkohesh me Berishën, ishte që ai është non grata dhe sa të ketë ai non gratën Mikurris, atëre nuk ka bashkim me të. Tani e lekte, po tani përveç non gratës, ai ka Mikurris edhe akuzat rënda për korrupsion të lartë shtetëror. Okay. Edhe ka, është në proces hetimi, ka dhe një mas sigurimi. Atëre, si vetë edhe e bashkon, do më thënë, që qarë, kush për të bashkon tani, qëfar interesit tjetër, përveç interesit thjesht personal, thjesht pragmatist për vetën tënde, për 4-5 veta që të mbështesin ty, ka me këtu interes politik, ka me këtu interes opozite, ka me interes këtu opozitarizëm për të realizuar qoftë edhe ndryshimin e qeverisjes për votat që mund të marrësh e tjera. Zoti Beqiri, për të kuptuar dhe publiku, Zoti Bardhi në zgjedhjet parlamentare të 2021-shit u përfshin në një situatë pak të pakëndshme ku mbeti i vrarë Pierin Gjuvani dhe Elbasan, bazë edhe të bodyguardit të Zotit Bardhi në letemi këta aksion paramilitar që ata përcaktonin atë kohë për ruajtjen e votës, dhe nga në tjetër edhe Zotin Noka, i cili është njohur nga hera si mbështetës i Zotit Berisha, ka aty këtu disa diskutime se mund të referohet në spak për çështje të ndryshme që mund të ketë ndjekuar ish kryeministri Berisha. Duke i parë këto dy skaje dhe duke i bashkuar në këto bashkim të djeshëm, si ju duket raporti i tyre me drejtësinë nga sot e tutje? Po, t'jeni të bindur për një gjë, që bashkimi rreth Berishës është bashkim njerëzish me dosje, sepse Berisha po nuk pati dosje, një që afron nën kryetar partije, sekretari përgjithshëm, apo që t'i fusin listat e deputetve, pra po nuk qenë ata o ish bashkëpunëtor të sigurimit shtetit, ose njerëz të korruptuar edhe që ta kemë bërë korrupsionin e lartë, që nesër pas nesër, nëse lëvizin bishtin, a i të hapi dosjen, a i nuk të afron, faktikisht. Pra, po thoni që Zotit Bardhi është bërë presion me ngjarjen e Elbasanit nga Berisha? Po, pa tjetër, a i është bashkëpunëtor në vrasje, është bashkëpunëtor në vrasje, a i është përmbledhës i asaj vrasje, a i bën pjesë të organizimin e asaj vrasje, a i vrasje u bën një grup i strukturuar kriminal, të cilin në udhëheqte Gazmend Bardhi për interesa meskine, për interesa shumë të dobta. Interesi dobët ishte për të fituar me çdo kusht, do më dhenë disa vende më shumë në parlament atje, a i arriti të vrasë, që që jo vetëm kajtë, po ka dhe veprat tjera penale të ti. Edhe kjo është dhe arsueja që Gazmend Bardhi bje fjala, me gjithë se i ka bërë presion disa herë Flamur Nokës për t'i hapur dosjen, sepse ka një dosje, Gazmend Bardhi të Flamur Nokës, ka dosjen e vilës së Gjirit Lalzit, që e është e bërme me para të pista prej Flamur Nokës, e është bërë pastrim parash atje, dhe jo është afërsisht
1 milion, 2 milion euro, ajo vila atje, dhe këtë dosje premtoj fillimisht Gazmend Balli që do të hapte, ma dje, donte edhe, caktoj dhe vendi ku do të hapte, te opinioni Blendi Fevziut, dhe pastaja, pasi u të presion me vrasje që ka bërë në Elbasan, me bisht në shal, u të rojt. Pra, bashkim në mes presionesh, sa i ndihmon kjo demokratët, për ta konkluduar, zoti Beqiri? Lamur Noka, jo i shikoni, është bërë bishe të rbuar, edhe është gati dhe jetën të japi, do më thënë, edhe të mbroj, do më thënë, Berishën me zjarë, kundër SPAK, sepse është i bindur që tani ka radhën a i, edhe ju do të gjoni pun ditësh, ba mërmendja javën tjetër, do keni rastin që të shikoni konkretisht kalzimi penal që do bëtë për Flamur Nokën, për këto krime, do më thënë, për këtë korupcion, e para, si e vendosi, si e ka marë aty të diga, atë... Oke, se do të komentojnë momentin që do të ndodhi, po. Panimi atje me 134... E kuptoj, sa ndihmon kjo bashkim, apo është tjesht në kuadrë të interesave personale, për ta konkluduar? E të tjera që janë afera të dukshme ato, si ka bërë pastrimin e parave... E kuptoj. Jonë që eshti më lepsur në krim, kështu që aji duke që janë i tilë, do më dhenë, për këtë motiv, ata duan të rinë bashkë me qëllim që të bërë si gjunto, do më dhenë që të durojnë goditje që do të japi SPAK, po SPAK nuk do pyësi, sepse nuk kam me të pandëshkushëm. Ata si do që tjenë, qofte dhe në atë folezën e Berishës, Berisha nuk më rëndot me vetin e ti, së mbrojti do të familjen e ti, për jedhoj nuk ka si imbroni edhe këta. Këta të vend prapa hekurave. Të falenderoj shumë, zoti Beqiri. Unë ju falenderoj juve.